Mishtë të motivit, mirë mbroma, ja ku të akojmë e sërish edhe kësa javes bashku me ju për të cilur rëfimet të tjera motivuese dhe për të prekur fushat që ndoshta deri tani nuk i kemi gjurë mua shumë. Sonte do të kemi një histori suksesi në emisionin Motiv që flet për një rrugëtim që ka për bazë, ka për cak një fush arti, po gjithashtu mund të cilësohet edhe si medium. Do të flasim për fotografin. Kemi zgjedhur që të prezantoj historinë e suksesit, një nga fotografët më menam në vendin tonë, me karrierë pothuajse më shumë se 30 vjeçare. Piknisjen e ka pasur që nga mosha 14 vjeçare dhe që atëherë ndoshta nuk është ndarë me fotografin, ka pasur eksperienca të ndryshme me ekspozita jo vetëm në vend, por edhe deri në SBA. Është magjistër i historisë të artit dhe kamerës filmike, por gjithashtu ka magjistruar fotografin në një nga shkollat profesionale në Milano të Italisë. Do të jemi pas pak në studion e Motivit me zotri Osman Demiri, fotograf, për të ndarë historinë e suksesit. Jemi kthyer sërish në studio të dashur miq, siç e shihni, tavolina jonë është e përmbushur me kataloge të ndryshme nga ekspozita të ndryshme. Sigurisht do ja një pjesë shumë e rëndësishme e kësaj karriere që shënon më shumë se 30 vite pa u ndarë me fotografinë dhe këtë histori do ta ndaj sot me ne zotri Osman Demiri. Mirëserdhët në Motiv dhe është kënaqësi që për herë të parë do të flasim për fotografinë në veçanti. Mirësuj gjej, faleminderit juve. Fotografia mbi gjitha është një art. Edhe pse historikisht ka pasur dilema nëse është realisht art ose është vetëm medium. Ju e keni prekur shumë herët fotografinë, me sa kam informacione që nga mosha 14 vjeçare. Atë na kujtoni pak atë kontaktin e parë me fotografinë, si ka qenë ajo prekja e parë një aparati fotografik, si është krijuar kjo lidhje? Para se të hymë ke fëmiria ime, du të sqarojmë një dilemë, se fotografia është artë. Edhe ju në të uvertyrën, hyrën tu e thatë se tash mund të quim si medium, fotografia është medium. Pa. Bilit tash momentalisht është ma tepër se medium, është gjuhë me cilët flasin mediumet, me zveti, po edhe mediumet me shikusin. Kjo. Është e sakt me fotografi, kam njës shumë herët, sa dikon 14-15 vjetë kam qenë, dhe ajo që mund të them lirisht se është kontakti i parë me fotoaparatin, ka qenë, kër e kam kapë në dorë, kam thënë kjo është bota ime. Edhe qysh atëherë, kam qenë besnik ndaj fotografisë, me disa, si të them, ështëu lakesa, do njëherë ma pak, do njëherë ma shumë, po kryesoria jam marrë vetëm me fotografi edhe me film. Jeni nga qyteti i Gostivarit, një qytet shumë i vogël. Besoj në atë kohë, ndoshta nuk ka pasur edhe shumë hapësira. Nëse e ke lexu biografinë time, unë nuk jam i Gostivarit, jam i Kumanovar. I lindëm jam në Kumanov, edhe jam rrit në Kumanov, dhe në moshën, dikun moshën 30 vjeçare kam jetu në Kumanov. 20-22 vjeçare, mas andej kam qenë një vit ushtarë, kam qenë pak 4 vjetë kam qenë në Itali, edhe jam shpërngull në Po mi që të atë edhe Kumanova një qytet gogja i vogël, edhe sot nuk kemi shumë hapësira për shpërfaqe. Botën e fotografisë nuk i njef as Gostivarin, as Pikrisht. Kam fjallën se në fakt rinia jon ka shumë pak hapësira, ku mund të shpërfaqë një talent ose të gjej një hapësirë ku mund të edukohet më shumë në atë fushë. Ju ku i gjetët hapësirat e para, në këto qytetet të tonat vogla, qoftë Kumanova, Gostivari ose edhe Shkupi? Në gjo, ne jemi mësu ashtu a priori, themi për komunizmin se ja numrojmë vetëm të këqijat e komunizmit, për kohën e komunizmit disa gjëra kanë qenë shumë të mira, sidomos arsimi. Edhe pse komunizmi atë vetëm gjë që e ka pas shumë të keqe, cenzurën edhe fjallën e lire ka cungu, mirë po shkollimin e ka pas domosdoshëm edhe mundësit e shkollimit kanë qenë shumë më të mëdha se sa sot. Kanë qenë gjitha pa pagesë, edhe një shumë nuk e di ju e një generatë ma e re, edhe unë thash prej moshën 14 vjeçare, unë e kam djekë ato kurset, kishte kurs për fotografi, për film, për qardush, vetëm aje i gatshëm për të ndjek edhe për të mëso. Kështu që ishte shkolla e fotografisë, ishte zakoni shkolla verore, 2 mujorshe, 3 mujorshe, po me aty kam njës me fotografi. Edhe i kam gjek pëthuaj se të gjitha mundësit që
i ka dhënë qyteti faktikisht, se ishte shtëpia e pionerëve, pallati i kulturës ku organizoheshin këto kurse. Po megjithatë në rrugën e studimeve keni pasur lëvizje të ndryshme, nga teknologjia, më pas në filologjik, diku pastaj në magistratur, histori të artit, kamerë filmi dhe në fund ajo kulmi, fotografia në Milano. Pse gjithë këto shëtitje kur ëndrën e kishit shumë herë të përcaktuar? Din, kur ke një sen në dorë të sigurët, mas anë këto tjera ti ke kretë dorës dytë. Fotografinë e kam pas në dorë edhe fakultetin e teknologjisë jo se e kam zgjedhë vetë. Ma tepër ishte shtytja e rrethit, e prindve, shtytja e sisteme situatë, ja teknologjia, po jes me hapat të mëdha për para, ta ndjekim teknologjin, edhe me sisteme me atë shpresë kam regjistru fakultetin e teknologjisë. Dhe ditën e parë që jam ullë një gjerata në amfiteatrë, kam thonë të sharkë kërkoj unë këto. Mirë po vitive të ishte i regjistru edhe e kam quë faktikisht, jo se nuk kam shku, e kam djek, jo se nuk kam su, asni se në kam su, bile, ma sëndej, më kanë shumë gjana aty, i kam shfridzu në botën e fotografisë, sidomos në tekniken e fotografisë, po e kam pa se nuk është bota ime, pastaj në munges të një shkollet mirë të fillë të fotografisë, e cila maj afrta ka qenë Zagrebi dhe Milanoja, nuk kam mujtë me ndjek fotografijin, kam ndjek faktikisht filologjikën, drejtimin e gjuhës dhe letërsi Shqipe. Sa dëshpruese është për një tri kur në fakt i ka larkë të shkollat ku mund të profesionalizohet dhe është pak sa e paritshme ajo pikë? Sa ka qenë e vështirë ajo periudhë për juve? Se ndoshta dhe sot mund të kemi tri që nuk i, sidomos në sferën e artit, ende nuk i kemi shumë konsoliduara dhe të formuara degët, shpesher në ndodhë që t'i këpusim ëndrat për shkakt mungesës e një profilit caktuar për studime. Shife, ajo diferenca e atëhershme dhe sëshme është bajgje madhe, sepse tash mundësit janë shumë më të mëdhaja, sidomos me botën e internetit. Askush nuk jetë mangut pa mësu nëse ka dëshirë. Me një klik i gjendë gjitha. Atëherë nuk ishe kështu, atëherë duesh të tjesh prezent në shkollë, në ligjerata, kurse tash ke kurse, shkollime, diplomime, online, sa të dush, që nuk janë ndoshta si fakultetet tradicionale që janë të rëndomta, po sidomos diturien mund të amarish. Ndoshta nuk je prezent aty me fizikisht, por diturien mund të amarish gjithësësi. Dhe dëshpru se është normal, kur dikush donë të studion fotografin, edhe është i diturum, sikur garderobë për shumë, të përqen një sen, nuk e kje, e ble një sen, bën një kompromis. Blen, po nuk je i knaqë. Besoj se edhe rinia, nëse sa rinë të bëjnë një studim adekuat cilin e dëshirojnë, e ndrojnë, është ta bëjnë një kompromis, po sa është ajo e knaqëme për ta, veç se cili ashtu në mënyrë vetjake e din. Besoj se nuk ka një formull të përgjithshme. Rruga juaj studimore, si që përmendëm, ka pasur lakesat ndryshme dhe në fund arriti të caku, bët masterin për fotografi në Itali. Si ishte kjo eksperiencë për ju? Po, din, e shkenstari që ka thonë, tek tash, ka fund jetës, ka thonë se tek tash e di se s'di as një sen. Kër shkova në Itali, kër hynën në atë botën, se temë botën e kompletume të fotografisë, pash se prej fotografisë jam shumë larkë. Atje ishte krit një gjë tjetër, këtë mënyrë profesionale. Kënde ka qenë vetëm një improvizim, po jo i keqë, jo i dobet, i dobishëm, sa do ku do, ma mirë ashtu se sa pahiqë. Mirë po atje kam pasë, sa mungesa ka pasë ajo shkollë dhe ato kurset të fotografisë. Atje një bot tjetër, një bot shumë organizume, institucionalisht, profesionalisht, se cili punën e vetë, se cili dëtyrën e vetë. Jo improvizime njeni për shumë, si ku këtu 4-5 lanë një profesor jetë, kështu pa rahat. Atje kishte se cili profesionin e vetë, landën e vetë, edhe tjepte atë që për cilën paguhet. Dhe pasi që keni marë diplomën në këtë shkollë prestigjioze, si ka vazhduar rukëtimi juaj? Besoj, keni dhënë kontributin tuaj për 6 vite edhe në Universitetin e Tetovës. Sa është e vështirë që një dituri që absorbohet në një vend shumë zhvilluar,
të praktikohet në një vend me mundësi më të vogla siç është ky joni? Unë studentat edhe njerëzit, faktikisht individet, nuk i dalloj fare se është këtu apo është në Milano apo është në Paris apo është në New York. Individualisht nuk ju lishojmë rrugën asnjënit, për shembull. Si studentat e tonë kanë qenë aq, kam pas studenta shumë të mirë. Në 6 vitet që kam ligjeru fotografin, kam pas studenta shumë të mirë dhe ka studenta të cilët kanë kap fotografin me dy durët edhe nuk e lëshojnë, është bo profesion jetësori tyne. Gjithashtu edhe dizajnin, dikush pikturën, kush ku e gjenë vetën. Ku e ka gjenë vetën. Po, mënyra e shkollimit dalon shumë. Për shembull, kushtet, kur i krahasoj kushtet me cilat kam studiu unë atje, edhe me cilat është dash të ligjeroj këtu, ajo është si ti krahasosh dy trena që shkojnë në drejtim të kundërt. Absolut. Sa ja keni arritur misionit tuaj si ligjerues me këto 6 gjenerate që i keni përcjell? Unë kështu natyrisht nuk jam i kënaqur asnjëherë për punën time, por kam dëgjuar se fjalë të mira për punën time të cilën e kam dhënë. Kam dhënë maksimumin. E mira e saj është, edhe e them me plot përgjegjësi dhe me plot krenari, se njëkohësisht edhe kam ligjeru, edhe kam studiu, po edhe kam mësu edhe unë. Se gjana që s'kam pas kohë, për shembull mi prek, se atje kanë qenë kurset me semestral, 2 semestra kam bo atje në ato shkollimet private që kanë qenë, të profesionit, janë kanë intenzive dhe shumë shkurta. Këtu i kam nda në 4 vite, në 3 vite faktisht, pe vitu 2 kam su lëndën e fotografisë, edhe jam shumë i knaqur, jam mundu të apë maksimumin, po edhe thash, kam dëgju, vetë se kam dëgju fjalë të mira, atë po diçka. Atë rezultati është i mirë. Po. Atë do ta flasin qerit jom. Në këtë aspekt, nëse do të kërkonim konceptin tuaj personal mbi fotografinë dhe atë se si do ja sqaronit fotografinë një studenti që ulet për herë të parë në bankën e një fakulteti ku ligjërohet fotografia, cili do të ishte ai koncept? Shif, thash edhe pak më para. Fotografia është një medium, fotografia është një botë në vete, fotografia është o e bënë me shpirë të nuk e bënë fare. Nëse dënë të merësh me fotografi, nëse dënë të bësh kështu në mënyrë aksidentale, të rëboje si do, nuk prish punë, atash e din shumë mirë se cili ka një fotoaparat ose një telefon celular edhe bënë fotografi miliona, ma shumë shkrepen fotografi se sa egzistojnë gjësende në botë. Koncepti imi mbi fotografinë, them, është të mundohësh të prezentojsh një gjë, jo vetëm një të pasqyrësh, si të them, një kuadrat i cili veç ekziston në natyrë, edhe të qesish në letër ose në monitor ose në display, po të japish diçka të tëndën. Fotografia çdo herë të ketë diçka të autorit, për mos mbet vetëm fotografi si dokument, ose si reportaj, por të ketë një sen artistike, se vetëm ajo personale që vjen nga mrena autorit, ajo e bën artistike edhe e bën një koncept dhe vetin autorial. Në momentin kur ndodh një shkrepje, besoj nuk ka të bëj vetëm me shqisën. Duhet ketë më shumë elemente që bashkohen bashkë dhe del një pjesë arti. Këtë e ka sjaru më tepër ai fotografi Bressoni, i cili thotë se duhet tre gjanat të koordinohen për të mbritë një fotografi ose një sukses fotografik. E para është syni, pa cilin së nëbojmë fotografi, truni, cili bënë që të koncepti tëmë, edhe shpirti ose zemra, se nëse s'kemi disë shpirti në fotografi, po është tash vetëm një pasqyrim i thatë, i një realiteti, s'kemi bo asë një sen. Faktikisht duhet këtë tre kanësht të mbyllët, syri, zemra dhe edhe truni ose mendja, për të bo një fotografi cilis do lëmi të kemi. Ndesh fotografi artistike, ndesh reportaj, ndesh fotografi shkencore, qarë do, ose gazetareske, pa morë parasysh. Dhe kryesoria, se ajo puna bazike që është të fotografia, du të tjesë sa më afer në gjarjes. Vetëm sa se ke prek, atëherë e veç mishërohosh me në gjarjen për të bo një fotografi të mirë. Kur ja arrini që t'i venit gjitha këto të trija në një bosht, qëfar mesaje pretendojnë se kene dhe ndërin më tani për mes fotografisë? Po kjo është edhe ajo boshti,
kryesor, për shembull një fotografi nëse sep një mesazh, atëherë është e thatë. Është thash vetëm një pasqyrje. Në varet si çfarë momenti është, çfarë gjendje shpirtërore është autori, çfarë është ngjarja, çfarë do ti prindjarjes të shpërndash, të japish shikuesit. Mu më ka ndodhë ndë njëherë si jo vetëm që jam mundu për shumë të reguj, po një kosisht jam mundu që diçka të më shef, se autori, fotografi i mirë duhet disa sende ti vjen pah, disa ti më shefin, që të bëj një balans që fotografia dalin, rezultatit dalin sa më bukur. E mesajin varet gjithash, mesajin gjarë prej ngjarjes edhe prej asaj si qarë dënë tapim në mesaj, qarë mesajit dënë. Dapin prej shkrekës. Kur jemi të mesajët, të doja t'i përmendja dy cikle fotografisht që kam pasur nga një mesaj pak më të veçan, Drithije, që realisht ka qenë një kritike sistemi të vlerave, këti sistemi haotik që e kemi, dhe Dialog Kompromis, që ku jepni në fakt mesajën se nuk ka asgjë që nuk bëhet. Që parimisht e kapë shumë mirë edhe këtë thelbin e emisionit tonë, motivit, që synojmë të tregojmë t'rive se nuk ka gjë që nuk kapet. Na i spjegoni pak këto dy cikle fotografishe dhe këto mesajet që keni dashur t'i përshfaqni. Pikërisht, për shumë, cikli Drithije ka qenë një cikl më i kompletu me cilin e kam bërë, me cilin e kam njësë karjerën e fotografisë. Faktisht, cikl ma voluminozë, se kam pasë ekspozita dhe para këti ciklit, po kanë qenë dysi pak ma, si tem, ma të zbehta. Kjo është pikërisht ai kaosi i shoqërisë, jo vetëm të ne, për gjithkund në botë. Për shembull, kemi gjana shumë të vogla në natyrë, në rrethën që na rrethon faktikisht. Nuk i shofim, kemi njerëz të vogël, jo fizikisht të vogël, për njerëz si them si flasin fjalë të mëdha, bëjnë punë të mëdha. Po asë kush nuk i regjistron, nuk i shenon se ka disa që janë ma pompoz, janë ma transishëm në thojza në shoqëri. Ose kanë pozitat e faktuara. Ose pozitat, ose kanë lek më tepër, dhe i vendojnë në nënhije këta përshëmë këto gjalesat i quje, si këto njerës të vegjel, që janë ashtë dëvyëshëm, që japin ashtë tepër, edhe që i kanë vlerat tamam, vlerat mirëfilta të ndesh në artë, ndesh kulturë, ndesh në qarë dolemije qëtër. Dhe këtu është ajo si tema i disbalansi mes atyne që kontribuojnë për jetën, që lënë gjurëmë në jetë. Për shumë se, mese e identifikojmë në historinë, për shumë një periudhë historike, ose me një ndërtes të arkitekturës, ose me ndë një urë, ose me një vepër artistike, me një pikturë, periudhët artistike si ndahën, për shumë, prej shpelave, ndër dhe këtej, për mes atyneve, si përshar qëtër. Asë historia e përmenë, edhe mbretër, edhe diktator, për i përmenë atë konotacionin negativ, vetëm se për të tregu si shka i kanë bo njërzimit, po jo se kanë pas do një vlerë. Dhe këtu jam mundu të thasht të t'i vej një pak, të bëj një balans, të shofin njërzit, për shumë, aje që rrim para fotografisë time, të shofin atë, se gjitha janë gjanat vogla, po rrinë bukur, dhe kanë shpirt. Ashtu duhet për shemëll edhe shëqëria t'i dalojnë disa njerës për në qjerëve. Okejna, ka merita dhaj që ka shumë tolla, shumë pasoni. Okej, ka merita të veta dhaj. Mirë, po ka merita dhe që s'ka pasoni, po për shemëll gjithë ditë rrimbi libërës e gjithë ditë në shkruun edhe me parimet e cilit a i ka bojë lek për shemëll. Ata njerës që kanë shkryt libra për se si bohën, parët ata nuk kanë bojë. Ka bojë qëtë që i ka morë të gatshme. E kjo duhet të harmonizohet në Kërë përmendim këtë kriz të sistemi të vlerave dhe këtë kritik që keni dhëmë pikrisht për mes këti cikli fotografish, është e qartë se mungojnë platformat. Mungojnë platformat e zhvillimit të brezave të rija, platformat ku ata mund të gjenë vetën edhe të zhvillojnë kapacitetet e veta. Në këtë aspekt, do doja një mendim kritik nga ju, si persona dekua që tash më mireni për 30 vite më fotografin. Duke marë parasysh edhe këtë fluksin e madhë të trimve që kam për pasion fotografin dhe shumë nga trit, sidomos viteve të fundit meren në fotografi, ndoshta jo profesionalisht, për në mundësit e veta mjafton ndoshta që e shprejnë atë dëshiren. Çfarë platforma ne mund të kryojnë për këta tri, ose çfarë platforma dhe duesht të kryojnë që këta tri të gjejmë vetën dhe mos tjetë ndra e tyre për ti kur jashtë vendit?
Shifë se kjo fjala platformë është në banalizu kohën, vetëm ashtë shumë sa i ka dalë, i ka dalë boja se të popë. Po, shifë, me vet harmonizimin, sistematizimin e sistemit vlerave, kjo këtë duke ishte ardhë në vend. Duke njësë prej pregjysorit, sikur ta kishte kry punën e vetë, se si duhet, për shembull, dhe ta marrin atë, si theme, atë denimin, ose vlerësimin, ose, si theme, shpagimin, ati si cilin, si të mirës, si të keqës. Kretë këto do të ishin harmonizim. Nuk do të kishte, për shembull, nevoj të rritë të hikin. Ky sistem vlerash është tashmë ne e përdorim shumë me shokut aty kur rrim, na ka rrash shumë poshtë katundi, me vërtet na ka rrash shumë poshtë sistemi i vlerave. I shihmi tash në për universitete të ku janë shqiptar, është një haos i pashoq. Për shumë, shkojmë më poshtë, sistemi kje shkollimi i mesëm. Është përzi politika atë shumë ka hynë në porët e arsimit, është gjuna dhe është të merë, e vërtet, në shkollat e fillore, gjithashtu, për shumë, veçë përse ka ndru partia, ka ndru qeveria, ndrohën prej, për 180 shkallë ndronë sistemi i shkollimit edhe i vlerësimit. Kjo është gjuna, për shumë, dikush 25-30 gjithë ka arë para penzionit me mund, me gjerës, me sakrificë, ka dhënë mund në të shkollë, tash vetë pëse është ndru rrasisht ka arë një parti gjëtën, hiqet vjen njeni që s'ka lidhje, nuk them, se thëmë, kanë shti tri, okej, tri të leti vëndoj, se bota është tri dhe, mirë po duhet kemë në respekt edhe para qëtërin se qa ka lidhje se i cilis parti është, qa ka lidhje se i cilis religion është, ose i cilit nacionalitet është, kretë jemi njerës, mirë po ashtë shumë janë degradu këto gjana që ta shtëri, unë nuk e di, unë e kam 2.000 shqyqyrë zotit, dulën. Janë jashtë vendit. Janë, po, janë ritmë, ose nuk di se si ta edukojshë sot. A ti thush, mos rejnë, mos shaj, a ti thush, shif me babin, gjinu si disha, se ka arë një kohë, se e merë në qafën, se i thush, shif bënu i urtë, se e shkelin si, ashtu pas një farë gjënafi. Edhe rëndë është bo edhe për një kusjet e ne shumë, generatët e tonë shumë mirë në kanë edukua, a ne pëse s'kanë pasë shkollin, për në kanë eduku si në basë parimeve ashtu shpirtërore edhe zemrës, mos rej, mos vjell, shifit bëni, ati mat vjetit të bësh respekt, të përshëndet, i shkët e para njerë ka që shif kur të kalesh rrugën, mos të shkelin dhe një makinë, në kanë eduku shumë, do shta shumë thjesht, shumë rëndom, po shumë bukur, shumë qartë. Unë jo më këtë e përmenda këtë platformën e, si me thënë, krijimit të hapësirave për të rinj, sepse ju personalisht e keni krijuar një platformë të tillë, keni krijuar një galeri në qytetin e vogël të Gostivarit, që duhet thënë se është një qytet ku ka shumë pak institucione kulturore, dhe themi që s'ka bibliotekë, s'ka librari, nuk ka as teatro, ka vetëm një qendër kulture. S'ke as ku blen një libër, një. Pikërisht. Përveç aty në shkollore që shiten në shtator. Edhe ato tash jo se i ka dhonë qeveria pa parë, asë libra shkollon s'ke ku të bleshtë. Si e kryuat galerin kult? Këtu doja të dajë. Po, ne kemi pasë, Gostivari nuk e di sa jenë informu me Gostivari, ka qenë qdo herë me një hapë për para qyteteve qera, saj për këtë artit edhe kulturës, këtë e them me plët përgjithsi dhe hiqë pa modesti. Jemi organizu, kemi qenë një grupë, e kemi mbyllë rrethin, për shembull fotograf, dizajner, grafist, piktor, skulptor, poet, shkrimtar. E kemi mbyllë gjithë rrethin cilin e u ka desht për shembull për të bo një vend kulti, një vend kulture. Për para kemi nisë në për lokale kemi bo aktivitete. Masë ndaj në u dha një hapsirë në Palatin e Kulturës, edhe ata e bom galeri. Ajo ishte, faktikisht, është galeri, si galeri qytet, galeri e Palatit Kulturës. Unë kam një hapsirë në shpitë time, faktikisht e kam lënë një katë bosh, për të bo galeri, për të bo një sen, për të lënë disa gjurma, për shumëllë, edhe qyteti, edhe unë si person, për shumëllë, edhe fëmijët e mi, unë vajzën e kam histori të artit, është studentit, në tërsi. Po, për të bo, për shumëllë, një hapsirë, për të pas ajo ma letë, nesër të nisë një punë,
për të pas njerëzit me thonë e i kadalu se është një fenomen. Gjithë që kanë erë delegacione, ambasada, ku e dimuqarë prej jashtën në Gostivarë. Po thuj se 70% aty në kanë arë dhe kanë vizitu galerinë. Ambasadorë, ndimës ambasadorë, delegacione ndryshme. Po, për në fakt janë bërë edhe ekspozitat shumëta. Po, edhe ka pas ekspozita, po edhe pse s'kanë qenë hapje, për shumë, shaka interesant në Gostivarë, është kula sa hatit, cila është qajo, që duket prej jashtë, edhe që tërsen është galeria e Palatit Kulturës, jo se nuk është, pe aty vindë, shofin. Faktikisht një shenjë qytetërimi. Po. Një shenjë qytetërimi se kemi arë në qytetit, edhe një nevojë e qytetit e rinis. Shumë, kemi mbajt atë ekspozita. Edhe ndërkomtare. Edhe ndërkomtare kemi mbajt, edhe mbarkomtare shqiptare, po edhe vendit aty të qytetit edhe vetëm të Maqedonis. Do doja të ndalim edhe të një pjesë që shumë e rëndësishme, ekspozimi. Këto 30 vite që i keni kushtuar fotografis, keni pasur ekspozitat të ndryshme personale, jo vetëm brenda kufive balkanik, por edhe në Austri, badje dhe diri në Shoba. Qëfar do të na veçonit si një nga eksperiencat më të veçanta? Ndjesine një artisti kur shfaqet jashtë vendit dhe ka një respekt ndoshta shumë të masë të këtu. Po, shife, atë se cile ekspozite ka atë, si them, veçantine, veqorine vetë, e ka atë, si temi, në atë lezetin e vetë. Shdi që mund ndaj, për shumë, kam ekspozu në për qytetet e ex-Jugoslavis, për tuj se kryeqendat gjitha. Në Gjermani, në Itali, në Austri, në Bulgari, në Turqi, shtetet e bashkuara, në Bruxelles, kam qenë, në Stambol kam pas tre ekspozita, në Antali kam pas ekspozit. Ekspozita e Stambolit ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, se kam ekspozu në shkollën e fotografisë, galeria e shkollës fotografike cila ekziston 65 vjetë. Edhe Stambol është i njoftën për fotografi. Ati ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, se ka pas një dalim prej fotografisë këtu të Balkanit. Dallojnë fotografia aty në metona. Ekspozit qëtër ka qenë që më kalon një përshtypje jashtëzakonisht madhe ekspozita e Novi Sad, kur më ka nërë shoqata e fotografëve të Serbisë gjithë, më ka nërë në hapje, më ka nëbo një befasi shumë të kanëshme. Ekspozita në Maribor gjithashtu ka qenë. Pre ekspozitave në Shqipëri, faktikisht qytetet e Shqipërisë, po thuj se gjitha i kam kalu përveç Shkodrës, cilën do të kemë. Tash ka vjeshta besoj, në Berat ekspozita, në Vlorë, në Tiranë, po gjitha, si cila i ka karakteristikat e veta që mësë me hynë në detale mi përshkru, por daloj njëna për qetërës, emocionalisht, pas edhe i më varet se kush gjenë në ekspozit, unë jam i dhëtare asaj jo të mbushët galeria plot, jëtë shofin një qetërin, jo kuantitet, po kualitet. Të rinë, për shumë, të rinë, ja si këto eksponate që rinë këtu pa i pas kush, po t'jenë 10-15 vetë, cilët shofin nga pikturat, ose fotografit, dhe komentojme njëni qëtërin. Ekspozita e Stambol, tash pikrisht ishte pak e dalushme nga të tjera, se nuk ishte hapje kështu tradicionale si bojmë nga si dalim ati për para, po, bosht e aranjimi ekspozitës, ditën, caktu otorari, shumullora 6-8, ku edhi mësharë, në hymje ishte tavolina me pije, koktel, merë gotën se cili, qarë do në shetit, edhe vjen të kohët me autorin, i thotë në të vjallë, ose vetëm i uronë, ose ide e bukur, po, ajo ishte pak ma specifike prej tjerave. Në këto 30 vite të karirës uaj me fotografin, që besoj se do të ketë saqe të tjera, të rukëtimit. Qëfar mund të themi se ka qenë kauza dhe motive që ju kam bajtur lidhur me fotografi në gjithë të sfida që naj përmendët dhe këtë mlef që është mbledhur dheri më tani? Shife, motivi, qëllimi jeme, motivi për fotografin ka qenë tash pikë ditës parë që kam pas një, si tem një pasion të pashoqë. Një kimin, dështë. Një kimin, dështë, si nuk di si një dashuri, ashtu me mjetë, gjdo herë jam mundu, tash i mundu që për mes fotografisë të shfaqjat, se gjdo kush
gjën një mënyrë për të shpërthyer, për të thënë disen, dikush me poezi, dikush me prozë, dikush me roman, dikush me film, dikush me teatr, dikush me muzikë. Ne mendojmë se vetëm ata që bërtasin, thonë, jo, ka njerëz që janë shumë qetë, po që thonë shumë. Ska nevojë me bërtit. Edhe unë jam mundu, fotografia ime çdo herë ka qenë e qetë. Jam mundu të jetë sa më e qetë fotografia, sa më pak detale, mi thonë ato që i kam brenda, ato që i mendoj. Përmende parë ciklin Dialog dhe Kompromis. Një kolegu im, fotograf, tha shumë teknikë, më duket këtë titulli, ku e di unë, ku e ndjova, ku e pashta, sikur s'më duk për ekspozit. Okej, ka drejtë ndoshta, po Dialogu dhe Kompromis, si shifë që ka pëndodhë në faktikisht në hapsirat tona. Gjithë këtë dialog që bëhot, edhe nuk ka kompromis. Edhe nuk ka asnjë kompromis. Faktikisht, unë e kam bë, nëse e keni pa fotografit, kam bë eksperimente ngjyra me ngjyra, që ndoshta për shembull për një dizajner ose për një, au, oh, çis shkon kjo, au, kjo kuqja me jeshilin ose a kjo vetë nuk shkon hiç. Faktikisht, nëse i rregullon mirë, nëse gjen një mënyrë për ta thënë ti thut tante, baba im djesë pas tonë të kështu, shumë letë është për ta kuptu diken, qka do të thotë, për të marrë vesh me diken, se thujë, vetëm dil, ullu ke vendi ati, jo fizikisht, s'ka nevojë, ti rrinë ati, po du me thonë, bënu ti për një 5 minuta, bënu ti Arlinda, hynë ati, edhe bënë, edhe shife, si do kishe reagu, si do kishe mendutin, kur tjetë, si kur tishe në vend ati, e thotë, kur të kthesh ke vendi jetë, shumë ma letë, ke i kadalu, se unë i pas kam ranë, në qafi kam ranë, këti personi, ose këti shteti, ose këti komuniteti, ose këti religioni, ose... Dhe shabot, ne gjitha i bojmë, të e nëzirën pa, vetë dojmë vështë atë tonën të vëndka, dalë vëse edhe qëtri ka shpirë, edhe qëtri hanë buke, edhe qëtri dojnë tjetojnë. Edhe këtu, e me këtë cikl faktikisht jam mundu, them se për çdo gjë, gjindë zgjidhje. Ka një zgjidhje. Po dë njëherë dikush, hum pak, dë njëherë, qëtri fiton, po kryesoria është ma mirë, qëfar do zgjidhje është e mirë, ma e mirë se hiq pa zgjidhje. Edhe me vazhdu ashtu deri në pafundësi. Për para se të kalon të pjesë e kutis, do doja të ndalesha edhe tek një pjesë ose të një element shumë i rëndësishëm i koncepteve tuaj mbi fotografinë, ku thoni se ju nuk vidhni momentin, po jep një krah momentit. Si, ose cili do t'ishte... Cëta do t'ishte këshilla e artë e juaja për fotografët e ri? Si t'i apin krah, realisht, fotografisë të tyre? Shife, fotografia e ka një të mirë, se kër flasim për fotografi, flasim vetëm për realitet. Asë një sen nuk mund të fotografosh një sen që nuk egziston. Ajo veç egziston. Ka do që ta shkrepish, ka ta kthesh objektivin e fotoaparatit, ajo gjo egziston, ajo është aty. E tash mënyra se si e fotografon ti, aty është ajo magjia, dhe aty është aj, që thujnë, është iluzion, nuk është iluzion, po është jep një ashtu një, të duket si iluzion. Mënyra se si, absolutisht nuk ka rëndësi se qëfar fotografon ose qëfar pikturon, po si e fotografon atë. Mënyren qar i apisht ti asaj prej vetë vetës, por të duke më ndryshe se sa duket kjo kuti, për shumë, në shofim se kuti. 200 fotograf me arme fotografu, si cili do të fotografoj... Nga këndvështrimi tjetë. Këndvështrimi tjetë, edhe pak më ndryshe se aji qetri. Bukur. Atër, ta hapim tash të kutin, edhe t'i zgjidhim... Apo, si se di unë këlloj në kutinës, po ajë... Ka fletush ka brenda, edhe varsisht nga jo se qfar do ju qëlloj në dorë, nëse jam pyetje, do nga përgjigjeni, nëse jam fjallë, do nga flisnin bi konceptet tuaja, për artistët besoj nuk është shumë problematike kjo pjesë, sepse kanë konceptet e tyre, po thuaj se për çdo gjë. Hapim? Absolutisht, po, edhe zgjedhni dy ose tre fletushka. Hajde, këma shumë mollin si të provim. E ledzoni do të ose ta ledzoj unë? Po, libri që ndryshon letrën. Ndryshon jetën. Ndryshon, ashtu? Po. Po? Po mund nga përgjigje një me ratë, mos më ngutemi. Oke. Tani, unë paralelisht... Qoftë një vërë profesional, qoftë nga jo që përqejfe keni lezuar. Jo, është... Adi si është puna me shumë... Sikur në ndete me thonë cili uj për të pëlqenë.
kjo është puna e librit, është ashtu se ku do që ta bushish gotën, faktikisht është diçka e jotja. Shifune, une kam lexu mjaft, më stem shumë, se shumë, nuk e di se sa çfarë do të thotë shumë. Kam lexu boll, janë disa libra që më kanë lënë, ashtu si të temë, përshtypje ma tepër. Po, tunelin e sabatos kërë kam lexu, ai më kalon pak një si të temë, një përshtypje pak ma ndryshe, ma, ashtu. Kam lexu Bukovskin, kam lexu Sheldonin, tash nuk përdo se më kujtohen me imnat. Librin e fundit që jam të lexu, tash është një Tan Hoferit, është libër profesional për fotografinë, mënyra se si sqeron ai. Ta mos të hyjë tash në letërsi, po të merrem prapë me punën. Po, le të jetë një libër që një fotograf duhet ta lexojë me patjetër, sepse tekstin gjithmonë e vini të edukimit. Po, të edukimit. Faktikisht, tu nuk ka edukim, si themi në edukim shpirtëror, po kjo është edukim profesional. Edhe në edukim, një njeri që nuk është profesionalisht i edukum, nuk besoj se është edhe si njeri i edukum. Edhe është shumë e lidhme kjo njëna me qëtërën. Unë e shpesh herë, unë në familje nuk kam pas artist me emë që është marrë me artë. Mirë po, baban e kam pas mjeshtë të drunit shumë, edhe shpesh e them se vetëm një mazdar këtë kishkuaj, këtë një skulptor për të pi një qajës, një kafe, ta shofin se si punon, a i du ishte bo skulptor. Në anë në kam pas anvise, po ajo, për shumë, pej ati momenti që e ka parë që të ka përcjellë për me shku në shkollë, ka ditë se qarë më të eduku. Pej ati momenti që të ka thonë rruje, më së të shkelin makina, e deri sa të kthejesh se qarë duhet, faktikisht nuk ka dashtë me qenë shumë filozof, me ditë, mi u përmbajte, po mbaju shifë që ka të kanë thonë, që ka të kanë porosit, edhe masë ndej ato që i mësën se 30% mësën edukata familjare, 70% mësën rrethi edhe shkollimi. Mirë po ato bazat që i merë, nëse si kitë shëndoshë, se do 30% të familjes, këto qërat mësën ndej s'kanë ku rrinë si tula në nërë, se s'kanë edhe rëzohen letë. Rëzohen letë, s'kanë temelë. Bukur. Shofim një fletush tjetër, qëfar koncepti do na jepni? Me gjithë se përmendet që s'keni pas artist familje, keni riproduar artist. Vajza ju është një poete e mrekullueshme. Po, shef, Vlora është edhe poete, Vlora është edhe fotografe, tash është, faktikisht këtë zhjetë profesionin si historiane, si estete artit, edhe qysh është taj momenti kërë shef diken si rritet, edhe din se kikë do bëhet artist. Ki do bëhet, që do bëhet, ki do bëhet sportist, ose ki se ditë që do bëhet. Ka dhe momente. Mirë po, nëse për diken kam qeni sigur që do bëhet artiste, ajo qysh kur ka limpi. Moshën 4 vjeqare ka pas ekspozit dhe vetën të fotografisht, që nuk e përmendi se është shumë, thëmë, ej, po një profesor i Prishtinë thë, du të përmendi se pikërisht pse është ashtu, du të veqojmë prej tjerave. Tash shkruun her pas her edhe poezi, edhe tregime. Edhe shkruun bukur. Po. Tash mune se shumë rranë kër flet njerë për vetin edhe për dvet, po. Po së mund të alinim pa përmend familjen, se në një histori suksesi familja gjithmonë e ka një përshmë. Njëtë tash, ato gjona, unë e kam jetu, kam pas fatin se në gjastudimeve në Itali, një familje faktikisht, duheshte bënë ndrim se studimet e fotografisë janë shumë shtrejta. Edhe nuk kisha mundësi më t'i paguj vetë ato. Po gjitha një donacion t'Italisë atje, që dushin bënë ndrimin e dy studentet. Vi një italian studionë në Macedoni, edhe mund të më registrojnë muaj. Unë veç isha atje, po ata të gjojnë edhe e gjete një taksirat li, erë atje u këthy për dy muaj u këthy se s'kishte qëndru. Po pa mbarë parasysh, mënyra e edukimit si ishte. Kjo është ka të bëj shumë me karjeren edhe me ndërtimin e personalitetit. Unë tash më thoi, i ke marrë fëmijët në qafë, i kam shokë shumë që të dy të bëjnë artista, që edhe vegane, edhe gjale, edhe aj me fotografi, me film. Bile aj është pak ma agresiv në hecin e vetë, ma i shpejt. Tash më nuk jam... Pak që në dashurin e tyre do të ndjeke. Po. Tash unë e vjen keqë,
për atë vitin që e kam hu, për në përshemë në fakultetin teknologjik, një vjetë kam hu, pse të ndigju e ishu se teknologjik, vetëm fjala teknologjik, që s'kishtë të bërë absolut. Gjim, e gjim gjatë rrugës ka uzën tonë, gjim, nga parë. Po, si cili e gjim, po. Shufe, askush në jetë nuk e din se qa do bëtë. Se janë disa momente që të ndryshojnë jetë. Kahjen. Dici kahjen. Diken shkollimi, diken dashuria, diken ku e diun çfarë. Mësuesit tek shumë. Dikush ndikon faktikisht ata edukatorët ndikojnë. Si dhe qeft njerëz të gjejnë kjo letra me të ndorë tash. Po, shkojmë tash me të dytën, çfarë shkruan? Bekimet. Çka e konsideroni si bekim në jetën tuaj? Tash shifë bekimet janë kjo si fjalë është shumë e madhe. Kemi një gjurë në të bekoft zotit, të bekoft kjo, të bekoft ajo, po mund të kisha thonë të bekoft fati, në këtisht të prekt fati, dikun në momentin e caktum, aj moment kur duhet, momentin edhe në kohën e caktume, për mu bekim është për shembull një fjalë mirë. Jo me thënë të bekoft zotit, po për shembull e shifë se nëse vazhdojmë këtë rrugë, do ta thesh qafën. Për mua është bekimi më i madh dhe shoku i më i madh që ka qenë për shembull jetë, më thonë që kujdes se ti po duket kjo punë e mirë, gjithë të binë shpinës, po ta di se do nuk është e mirë. Një fjalë e mirë për shembull bekim, ajo. Ka disa punë, thonë ti prapo kthehem ke fjalët e babës tim dias pas, thonë ti ka disa punë që ti zën thua ti rrezohesh më një herë. Ka disa momente që tash zën thua mas një vitësh rëzosh, zakonisht në profesion, në karierë, në punë, në biznes, janë do punë që aty për aty humë, po disa sot zënthue e pak ma, nesër ose mas një vitit rëzosh. Bekim, thash, është fjala e mirë, është shoshnia e mirë, jashtë zakonisht është e rëndësishme tani, për rinien që të ketë shoshni të mirë dhe të ketë rreth të mirë. Se edukoje si të duhesh ti për shembull, se ti e ke 10-15 minuta të vjen ditë me ndejt me fëmijën, ai një herë 5-6 orë është në shkollë me shokët e vet. Edhe nëse nuk kujdesesh pak se me cilin shoqërohet, edhe pse pak mund dikush aty, po sado pak është më mirë se hiç. Edhe ajo për mua është një bekim. Kur e gjen njeriu shoqërinë e mirë, edhe të shëndosh. Tjetër, mund të flasim sa duhet për bekimin, po besoj se po. Do të ta respektojmë kohën. Mirë, këtu po e përfundojmë edhe pjesën e kutis dhe do të kthehemi pas pak për të marrë edhe në shkrimin Vula në musafirit në studio. Kthehemi pas pak. Jemi pranë tablos, u habitët pak me këtë numrin e madhë të nënshkrimeve, po është e pesta që në ambushet edhe bukur kur kemi njerës që din të në motivojnë. Presim qëfar do të nënshkruani? Po lidhem me fjallën që e pata ati në përmbyllje. Në përmbyllje. Ju bekoft fati. Ju bekoft fati. Edhe në nënshkrimin ju lutem. Për fund. Faleminderit shumë për rëfimin tuaj, për sinceritetin edhe energjin që ndatë me njëve. Ishte shumë knaci. Faleminderit për teje. Faleminderit. Atëherë shikues të dashur, ndajemi këtu nga ky edicion i Motivit. Ne do rishihemi sërish javën e ardhshme, do të prisim histori të tjera motivuese që do të na inspirojnë neve brezave të rinj. Bashkëmiropafshim.